Ballkani i hapur, Kurti nuk tërhiqet, s'ka asgjë të re. Albin Kurti ka refuzuar ftesën e Tiranës për Ballkanin e hapur shpesh herë. Kosova e ka shprehur qëndrimin e saj se është kundër Ballkanit të hapur. Ndaj ajo nuk ka marrë pjesë në asnjë summit të zhvilluar mes Shqipërisë e Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Edhe një herë tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti rikonfirmoi në konferencën e përbashkët për shtypme e Tiranës se nuk ka asnjë të re sa i takon pjesëmarrjes së vendit të tij në Ballkanin e hapur. I pyetur nga media se çfarë qëndrimi ka tani edhe pas kërkesës së OUD-s ekonomike për të qenë pranishme në Ballkanin e hapur, Kurti tha se ne kemi firmosur 19 memorandume sot dhe kjo është për të përshëndetur. Marrëveshjet tona janë vëllazërore, çështja është ngritur, është një dimensioni tjetër, nuk është mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nuk kam asgjë të re për të thënë, u shpreh Kurti. Nga ana e tij, kryeministri Rama tha se nuk është problem që nuk bie dakord me Albin Kurtin për pjesëmarrjen e Kosovës në Ballkanin e hapur. Jam shumë i lumtur për çdo investim të huaj që vjen në Shqipëri, por ne kemi nevojë për kampionët tan, që janë ata që bëjnë sipërmarrje në Shqipëri, Kosovë dhe kudo qoftë dhe që përfaqësojnë ambicien e sipërmarrësve shqiptar. Unë takohem me bizneset e Kosovës në Kosovë apo Shqipëri, por kjo nuk ka të bëjë me marrëdhëniet me qeverinë e Kosovës dhe nuk duhet të përfshihet këtu. Asnjë spekulim, sepse nuk është i vërtetë. Spekulime mund të bëni se ju jetoni me to, por e vërteta është se ne jemi shumë pozitiv në raport me Kosovën, me marrëdhëniet dhe nuk ka asnjë diskutim se për çështjet që kanë të bëjnë me Kosovën dhe për Kosovën, ne nuk jemi dy. Kur vjen puna për Ballkanin e hapur dhe procesin e Berlinit, janë çështje të natyrës konceptuale. Fakti që nuk bëjmë dakord për çdo gjë do të thotë që jemi në rregull. U shpreh Rama.